Vjosa Osmani deklaroj se para lajmërimi presidentit Macron për pasoja dhe mundshme në rastët dështimi të zbatimi të ujdis mes Kosovës dhe Serbis është një mënyrë për të avrar vet dialogun. Kjo është një deklarat jo thjeshte pamatur, por realisht e të mërshme nga kreu i shtetit Kosovës. Në kryet e erës, Osmani e vendos vete në një pozit, jo vetëm që i ligjeron presidentit Macron për çështjet e Ballkanit perëndimor, por flet me tone kërcënuese, nga pozita e një shteti me një grumbull të pamat, probleme e shpikërish ndaj Francës, një prej liderve të BE-s, një shtet me ulse permanente në këshillin e sigurimit, një forcë nukleare edhe ndaj një fuqie botërore, ndikimi së cilës është vendimtar nga Afrika deri te lufta në Ukrainë. Pra pasioni megalomani Vjosa Osmanit, që buron nga psikologjia e një fëmije të lastuar, është ana me lejt e çështjes, krasuar me pasojat e mundshme diplomatike dhe politike të kësaj qasje në rafsh ndërkombëtar. Në radhë të dytë, presidenti Macron nuk ka kërkuar asgjë më tepër se zbatimin e një marrëveshje që vetë Osmani dhe Kurti e kanë duar trokitur me entuziazm të papërmbajtur. Por çfarë ka ndodhur tani që Vjosa Osmanit i duket vetja në pozit të qortoj presidentin e Francës, ashtu si që ju bërtet vartësve të saj në presidencë nga shefi kabinetit dhe më poshtë, në momentet e humbjes së shpesh të kontrolit mendor, pasi në përplasjen me Emmanuel Macron, Kosova do t'jetë bartësja vetme e pasojave politike të kësaj sjellje aventureske. Vjosa Osmani nuk ka bërë vetëm një dëm monumental në politikën e jashtme. Në fakt, ajo rrëzoi dhe arsyetimin kryesor të Albin Kurtit, se ai është duke vazhduar dialogun si një e keqe domosdoshme. Sipas Osmanit, tërheqja është një opsion rezervi Kosovës në rast të përshkallëzimit të masave të BE-s ndaj saj. Në mendjen e saj të ngushtë, mund të duket se me këtë deklarat, ajo ka paralajmëruar përmbysje të paradigmave të politikës ndërkombëtare. Që kjo nuk është e vërtet s'do mend, por studimi kërkon sjelljen e dyfish të Osmanit dhe Kurtit në politikën e brendshme për kundër asaj të jashtme. Metafora e pulës dhe skifterit e përdorur nga Albin Kurti për të përshkruar sjelljen kryelar të krerve shtetëror në rafshin ndërkombëtar dhe ata të përullur në fushën e politikës e brendshme, pa dyshim se është palidhje, po thuaj se si çdo shprehje simbolike që shkakton vetë magjepsje të pafundme në brendin e Kurtit, nga kafeja pa kup, qerja pa kal, ngrënja makaronave spageti me lug, e të tjera e të tjera. Në universin paralel të ndjekësve të ti të verëbër, kjo quhet filozofi. Mirë po në botën reale të politikë bërjes të papërgjeshme të Kosovës, personaliteti dyfishti Vjosa Osmanit, një fytyrë tjetër jashtë e një fytyrë tjetër brenda, ka sfiduar dhe kufit më fundor të metaforave palidhje të Kurtit, me pula dhe skiftera, me zogjë dhe shota, me zvaranik të pështirë që ndërojnë se janë luan të patrembur. Vjosa Osmani që nga dita e parë në zyrë është sjellë si një shërbëtor e Albin Kurtit, në asnjë hap të vetëm në dialog, i cili shkoi thellësisht keq duke përfunduar pa njohje të Kosovës për shkak të veprimeve të Kurtit, ajo nuk e ka ushtruar asnjëherë funksionin e përfaqësuese së unitetit popullit, por ka treguar se është zëdhënëse e dobët e Albin Kurtit në çdo gafë në dialog, nga sulmi për një anshmërinë e Borrellit te gënjeshtra për versione të tmerrshme, të cilat i ka shmangur Kosova në ohur në funksion të shqitjes së planit franco-gjerman, deri te arsyetimi i shefit të saj për një sër veprimesh që e vun Kosovën nën sanksione ndërkombëtare. Presidenti Osmani ka bërë atë që di të bëjë më mirë, rolin e shërbëtores dinake, sidoqoftë ajo është e vetëdijshme që pabesitë e saj kanë kufi. Vjosa Osmani vërtet mund të mos jetë takuar asnjëherë me uligan dhe bandit, siç është takuar Mimoza Kusari Lila, disa prej të cilëve humbi partitë nëpër kazinot e Kosovës dhe Shqipërisë. Por ajo i nënshtrohet çdo ditë Albin Kurtit. Ja erdhi dita që Vjosa Osmani, pikërisht ajo që qante kafeterive të Prishtinës, se Isa Mustafa nuk do ta kandidonte për kryeministre kundër Albin Kurtit, të cilin e quante dikur Hugo Chavez, ju hakërua presidentit francez se politika e tij është thjesht një mënyrë për të vrar dialogun. Pra jo vetëm që Vjosa tani po e shë veten si një lidere për masave ndërkombëtare, por ka marrë edhe trute Albin Kurtit, se ata të dy janë mësues, ligjërues dhe profesor të politikës për të gjithë përfaqësuesit Mjeran Mendjepakt, madje dashakeqës të bashkësisë ndërkombëtare. Me fjalë të tjera,
argumente të Vjosa Osmanit kundër Macronit, jo vetëm që janë skandaloze nga projektimi një fuqie të paqen politike në arenën ndërkombëtare, por para së gjithash janë argumenta kundër vet politikës së tyre në rafshin e brendshëm. Për këtë nuk ka përse Vjosa të bëhet skiftere sy pa trembur jashtë, kur duhet të sillet si pulë lagur brenda, në rast se do të kishte vetëm pak fytyrë, vetë dije dhe ndërgjegje. Edim, kjo është një kërkesë shumë e madhe për Vjosa Osmanin. Sidoqoftë, pasojat e kësaj politike të udhëhequr nga dy personalitete krejtësisht të papjekur, do të jenë shumë afatgjata dhe pothuajse të pariparueshme për Kosovën. Betejë me paaftësinë dhe mashtrimet e Albin Kurtit mbase do të zgjasë edhe ca kohë. Megjithatë, një gjë është krejtësisht e sigurt. Vjosa Osmani është një produkt një përdorimësh në politikën e Albin Kurtit, e cila do të shuhet pas këtij mandati në koshin e turpit të historisë së vendit.